Arlind Kurti. Pra, një gol shumë, shumë I bukur. Nda ndëzimin me teknikën e Arlindari, minuta e 28. 1-0. Shumë I bukur goli. Tanimi. Mosha deri 7-10 për Shqipërin, sot për 8-9. Apolonia 1, Brians e Lesës 0. Takime të re finale, Kurti, në minutë në 28, Arlind Kurti. Të gotë, shumë që një gotë. Kapë të në shkuatës. Afrim, afrim. Hajde, hajde.